parashikimi i motit në RTS. Të nderuar shikues e radio televizioni shqiptar, mirëmbrëma, ju një me kushtet atmosferike. Vorbulla ciklonike e ndevion aktive në pelgun e Mesdheut, e cila ka nxitur ajrin e nxeht afrikan drejt Europës juglindore duke sjell temperaturat e larta në territorin e Shqipërisë. Pra në vendin ton për orë të mbrëmjes do të kemi vranësira mesatare deri të dendura shtresore në zonën perëndimore. Temperaturat vijuan me rritje në të dyja vlerat në zonat malore 4-17 grad, zona qendrore 8-24 grad, Bregdeti 10-22 grad Celsius. Edhe Kosova për ditën e mërkur, moti do tjetë me vranësira. Temperaturat parashikohen me rritje 8-12 grad në mëngjes, 14-18 grad në orët e drekës. Për 24 orët e ardhshme, vendi ynë do të mbetet në fluksin e rrymë vajrore mesdhetare. Moti do tjetë me vranësira të dendura shtresore dhe këthjellime të pakta në lindje. Era do të fryjë nga veri lindja me shpeci 10 meter për sekund dhe dalgëzim të forcës 4 në det të hapur, por temperatura do të mbeten të larta. Duke ju falenderuar për vëmendjen tuaj, bashk natën e mirë. Rajoni nesër. Europa nesër.